Lloma shqiptare e tregtis ndërkombëtare dhe zhvillimit ka organizuar në Tiranë takimin mbarkombëtar të biznesit, ku kanë marrë pjesë biznese nga Shqipëria, Kosova, Maqedonia dhe Mali I Zi, 200 biznese të ardhura nga këto shtete fqinje dhe 200 biznese nga Shqipëria kanë zhvilluar takime dypalëshe me qëllim gjetjen e mundësive të reja të bashkëpunimit mes tyre. Në këtë event kanë qenë të pranishëm zëvendës kryeministri Shqipërisë Niko Peleshi, ministri I Mirëqenies Sociale dhe Rinis, Blendi Klosi si dhe Zëvendës Ministri I Zhvillimit Ekonomik, Tregtis, Turizmit dhe Sipërmarrjes, Ervin Mete. Gjatë eventit u akurduan 6 çmime për antarët përfaqësues të bizneseve nga treva shqiptare jashtë kufive. Një ndër këto çmime ishte ai I nderit për biznesmenin më të suksesshëm shqiptar në Mal të Zi, Nazif Cungu. Në këtë takim morën pjesë 10 kompani biznesi nga Mali I Zi. Nazif Cungu më njëherë pas marrjes së këtij çmimi dhe një intervistë për televizionin Teuta, duke treguar se ky takim shërbej për të njohur bizneset e rajonit, ai veçoi si shumë të rëndësishëm pjesën e dytë të aktivitetit, business to business, ku zhvilluan 3000 takime mes kompanive pjesëmarrëse. Një tjetër moment I rëndësishëm për Cungun ishte takimi me zëvendës kryeministrin e Shqipërisë, Niko Peleshi, me të cilin kanë diskutuar për projektin e aeroportit Shtoj Gjadër, I cili do t'i ofrojë të një zhvillim të dyfisht turizmit në Ulqin, duke përfshirë dhe fluturime internacionale. Zoti Cungu, keni qenë pjesë e takimit të mbarkombëtar të biznesit të zhvilluar në Tiranë. Cili ishte qëllimi I këtij takimi? Kjo është takimi I dytë I ACITAD-it, pra I dhomës ekonomike shqiptare internacionale për zhvillim të ekonomisë, dhe kësaj radhe është vendosur që të përfshijë edhe shtetet tjerë, ku jemi ne si shqiptar, pra si afarist, edhe ishim tëftuar edhe ne për Ulqinit, gjithashtu edhe prej Maqedonisë. Dhe ky ishte një rast I veçantë ku kena pas mundësi që ma detalisht të njoftohena me bizniset dhe me arritjet e tyre në nivel të rajonit. Kanë qenë të pranishëm 400 biznesmen nga, jo vetëm nga Shqipëria, pasi kanë qenë 200 biznese, por gjithashtu edhe nga trevat e tjera ku jetojnë shqiptarët. Këtë vit ka qenë hera parë përsa I përket biznesmenve nga Mali I Zi, por gjithashtu edhe nga Maqedonia. Le të themi cili ishte roli juaj në këtë aktivitet? Po, ne si Ulqin e kena marë pjesë para dy shoqatave të afaristeve, pra para Ulqin Business Asociacionit edhe para Business Klubit Ana Malit, dhe ishim të prezent 10 kompani. Faktikisht, aktivitetet e këti takimit ishte ndarë në disa pjesë. Në pjesën e parë ishte hapja, të cilin e ka bërë Ministri Klosi dhe ka njoktuar të gjithë të pranishmit me aktivitetet dhe ndryshimet e ligjit të cilët janë duke ndodhur në favor të biznisit në Shqipëri, për të cilët ka pas edhe domethënë përkrahjen e të gjithë afaristëve, se jo që do të jenë të ndihmuar vetëm afaristët e Shqipërisë, por do të jenë të domethënë edhe afaristat në rajon që do të kenë mundësi të bashkëpunojnë me të gjithë biznesmen edhe prej Shqipërisë. Kurse në pjesën e ditë dytë, e cila ishte pjesa më e rëndësishme, aty ishte takimi business to business, dhe ku ka pasur afër 3000 takime, pra të gjithë kanë pasur mundësi, ku kanë qenë në një sallë shumë të mirë, shumë bukur e organizuar, dhe ka pas takime të shumta dhe besoj se në bazë të atyre se çka kanë dëgjuar më vonë ka pas edhe shumë të kënaqur pasi që janë njoftuar kompanitë në mes vetit dhe kanë lidh edhe faktikisht kanë shkëmbyr edhe telefonatet e veta. Me që jemi pikërisht te kjo tema e bashkëpunimit, lindi mes këtyre kompanive të mëdha që ishit të pranishëm në këtë takim mbarkombëtar, lindi ndonjë ide projekt apo bashkëpunim për të ardhmen? Në rend të partu ka qenë qëllimi që kompanit të njoktohen njëri midis tjetrit, se nuk është vetëm në pyetje që të jena konkurent, por të jemi edhe komplementar, se në qovë se dikush e ka një përfajsi për shtete përëndimore, pra atjeran mos të punojnë edhe diku shtetër në të atlami që të bajmë pra konkurent pa nevoj. Por sigurisht se është nevoja që të plosohena, se del nga dal kjo shkon drejt bashkimit Europian dhe sa më pa që të bana të bëjnë integrimet edhe në nivel të këti rajoni, atjera edhe ne do t'jena si biznisa më të knaqër. Unë patë rëst dhe kam biseduar edhe me zëvendës kryeministrin
Niko Pleshin, ku kena folur edhe për pjesën e turizmit, që e kena faktikisht diçka të përbashkët, ku tentojmë që të zhvillohet pra së bashku si turizmi i Kroacisë, i Malit Zi dhe i Shqipërisë. Kena potencuar problematikën e aeroportit, pra është masë e nevojshme, posa që ishtë për plajën e matë të Ulqinit, pra përshtoj që të kena një mundësi, të kena një aeroport sa më afer, e kjo është aeroporti i Gjadrës, në që ose do të ketë pra mundësi që të bëhet edhe për fluturime internacionale. Kështu që në qovë se do të vinë dhe të realizimi i këti projekti, atyre sa për këtë veli pojës edhe plajët të matë në Ulqin, do të kenë një përparësi shumë të madhe, por të janë projekte të cilët zjasin, por shpresojmë se do të kena edhe përkrahjen e të dy shteteve në lidhje me të. Ky është një lajm shumë i mirë dhe ne shpresojmë që të kemi diçka më konkrete në muajt e ardhshëm në lidhje me të, por juve jeni ndërruar edhe me një çmim për sa i përket keni marrë një çmim deri në këtë takim ku ishin pra siç e tham të pranishëm 400 biznesmen të ndryshëm dhe janë ndarë vetëm 6 çmime. Ndërta jeni vlerësuar ju si biznesmeni më i suksesshëm shqiptar në Malin e Zi. Si e pritet këtë çmim? Mi thënë të drejtën, kjo ishte një sëpris për mua, por e këndshme, se pas 20 sa vitesh i angazhuar në biznis, në afarizëm, të fitoj një shpërblim kaq prestigjos, edhe kjo është do me thënë se jo vetëm për mua, por për familjen time edhe për gjithë të gjithë stafin e kompanisë tonë. Kështu që besoj se kjo do të jetë edhe një udhë rëfys edhe për të tjerët që të jenë sami aktiv edhe të japin kontributin në lidhje me zhvillimin e afarizmit në përgjithësi. Do të ketë të tjera pjesëmarrje, le të themi kompania juaj apo edhe bizneset e tjera të Ulqinit pas këtij takimi? Normalisht edhe gjatë këtij takimi të ndjeshëm na kena lidhë tashti marrëdhënie me shumë kompani edhe do të vazhdohen takimet edhe sigurisht edhe bashkëpunimet. Unë shpresoj se shumë shpejt do të fillojmë që të bashkëpunojmë me 3 kompani të reja prej Shqipërisë, por ato nuk do të jenë vetëm prezente në Shqipëri dhe në Malë të Zi, por edhe më gjerë. Kështu që unë mendoj se sa i përket kompanisë tonë, kjo do të jetë edhe një fillim i bashkëpunimit me kompanitë për të cilat ne në fakt as nuk kena ditur. Është shumë domethënse kur kena pas tani rastin dhe mundësin të njoftohen edhe me disa fabrika të cilët janë çelur tashti në Shqipëri dhe ku flitet për fabrika të cilën bëjnë prodhime të shumta, posaçërisht në mobileri, njëra prej aty në kompanive me të cilën ne do të bashkunojmë, ajo kishte 2 fabrika të cilët kishin mbi 20.000 metër katror, pra kurse të pushojnë. Pra këtu lind pyetja, do të zgjerohet më tej biznesi juaj? Normalisht. Normalisht unë mendoj se kjo pikrisht jo vetëm për mua, pasi që edhe kompanitë prej Ulqinit që ishin, pra të gjithë së bashku, kur kena ndejtur pra mas këti takimi, atyren e kena pasë të gjithë kanë marrë të dhana, edhe së cili prej të pranishëmve kanë vendosur që të hapin bashkëpunimin me këto kompani prej Shqipërie. Nuk është një pyetje vetëm turizmi, por është edhe bujësia, prodhimi edhe shërbimet e ndryshme. Cungu Co, me një eksperiencë 20 vjeçare në treg, një nga kompanitë më të njohura dhe prestigjioze për hapur në gjithë Malin e Zi, edhe një herë tjetër tregoi për cilësinë, korrektësinë, seriozitetin e punës së saj, duke u vlerësuar si një biznes i nivelit të lartë, i cili pretendon nga dita në ditë të zgjerohet, duke dalë edhe jashtë kufive të Malit të Zi. Produktet e panajireve më të njohura në botë të shumë sektorëve gjenden vetëm te kjo kompani, e cila ecë me hapin e zhvilluar të kohës, duke i ofruar klientelës ato që nuk mund të gjejnë diku tjetër. Shoqata biznesmenme nga Ulqini, UBA dhe BKA dhe njëherë tjetër treguan bashkëpunime e mbështetje mes tyre. Kryetari i BKA Kabil Kurti, një tjetër biznesmen shumë i suksesshëm në rang mbar kombëtar, i pranishëm në takimin e biznesit në Tiranë, u shpreh për televizionin Teuta se kjo ishte një mundësi shumë e mirë e kombimit të eksperiencave mes bizneseve të rajonit. Qëllimi kryesor i jon ka qenë takimi me afaristat e vendor, dhe thot shqiptar, që të bëhet kokë me kokë dhe ato që të shkembej mendimet, që të shkembej të komunikojmë me atë ndrimin e biznis kartave dhe posaçërisht
në sferën apo lamin të cilën e ke pas përkatëse, si që kam qenë une nga prodhimtaria, mobileris, apo prodhimit edhe të drurit, përpunimit të drurit, ndërsa kolegët e mi tjertë kanë qenë nga sferat të ndryshme, si që ka qenë hotelierë, ka qenë Lola, kompani mission Lola, Ekoalli, apo edhe Hotel Mediterani, se Letin Gjeloshi, si që kanë nga BKF flas, nga afaristat si për i kemë në klubin tonë, atëherën ka qenë nga sfera e tregtisë, si që është Kalaba kompani, si ka qenë Lam Kalaba, atëherën nga Lamia e ndërtimtarisë, kë është Enver Elita Group, Enver Demiri, po ashtë ka qenë eftuar edhe Gazmin Demiri, po përshka që të tia personale nuk ka mund të marë pjesë, dhe më thonë se cilë kemë pasë kërkesa, paracitet një avë ditë për para, normalisht dhe paracitet ajo civia me qka merresh. Dhe thotë edhe atëherën paraciten ato të cilët kanë dëshirë, shprehin vullnetin për të bëjë një bisedë më konkrete. Kështu që une nga kjo lamia ime, ka qenë dikun rrëth 20 takimeve, mbi 20 takime i kam pasë, interesuar për, do thëtë që limi im kryesor është që të hapi një treg në truje shqiptare, po së qërësh në Shqipëri, me mobilit të cilët i prodhoj. Në anën tjetër të kem një bashkëpunim me konkret me prodhus të përpunimit të drurit, të modeleve të ndryshme, të një pjesë të cilët unë nuk janë gjendë ndoshtë ata, përpunoj e marë si gjysë prodhimi gatshëm dhe dalë me një prodhim final. Atëherën kanë qenë të interesum firmat cilat kanë punojnë dhe me Itali, dhe më thanë jashtë rejonet, që kanë pash, kanë shprejnë mendimin e bashkëpunimit për të prodhu mobiljet e gatshme për të shitur dhe jashtë tregun shqiptar. Me që përmonde tregun shqiptar për të dëpërtuar deri në Shqipëri, ke menduar në lidhja me qytetet ku të tjeni i pranishëm e biznesin tuaj? Po, tash nështë ajo është një që ka dhe herët për të folë, por me që dhe të unë vitin njëmi, në vitin 2010, 2009, 2010, kam pas të hapur në Durrës në salon shqitjes, por për shkaqet që nuk isha në gjendje të furnizoj me atë kapacitet, u detyrova ta mbyll, por tash të janë hapur normalisht në zonën bregdetare. Interesi im ka qenë që të merrem me mobilimin e hoteleve. Po ashtu edhe për të hapur në një pikë shitje, por jo të jetë konkret direkt nga unë, po të lidhë kontrata me afaristët të cilët bëjnë shitje në mobiljeve. Do t'jeni të pranishëm sërish në takimet të tjera të biznesit? Po, unë më thonë në rejten, unë e ndjeki dhe ju bajthirit të gjithë afaristëve që ta përcjellin këtë lojë seminareve apo takimeve, pashtu që janë frëdhënse, me gjitha të unë e thamë shpesh, mund të kemë bëha ndoshta 20 takime, por ndoshta një takim unë ka krypun, edhe mi afton për atë ditë, kështu që ashtë gjoha mirë dhe nuk do të ndalem, sa dhe herë që do me jepet rasti, edhe normalisht edhe do investojnë këtë lami për të lidhë kontakte të reja, për arsy se atje shef afarista, cilët janë me vizione shumë të mëdhaja, kajnë merren me lami të ndryshme, po njëherit edhe seminaret janë të mira, pasi që ndëgjojmë kahjen e ekonomisë, krizat, situata, balansimet, të gjitha ato mund të ndëgjojsh, po thuj se nga ekspertët të ndryshme, për arsye se në këto takime janë marrin pjesë ekspertët, si shkanë qenë nga Shqipëria, nga Kosova, Macedonia, cilët elaborojnë situatën ekonomike apo trendin ekonomik në Balkan, ka bëhet levizja në qëfar lamijet mund të jetë dhe kështu ne bëjmë një formë para përgatitje në biznes një vjeçar, dy vjeçar apo pes vjeçar. Edhe një herë tjetër bizneset shqiptare në Maltëzi treguan sukses dhe nivel në punën e tyre.